i ftohtit. Po ka dhe shtohur bësht i ftohtit? Bad valoj, jam një peshëmër, në rumë lak. Ishtë Allah ju më një pështohë, përshë Allah, paske me hangër, oke. Ja, ja, shban, për shban, dej, një ftohë, shban. Ua, mam, bërë më përë të shë gjëkë, se të më kërë. Beja të shë gjëkë, djallit, beja të shë gjëkë. Me që papë, shmoj me hangërën e të shë gjëkë me duhe. O, ko, ko, ko. Ja, ja, shmoj, shmoj, se namazan jam. Dej, një ftohë. Për shban me kur gjohë, heq. Me ku që ashtë me së gjitha? Hiqic, o që ta thej për mdo këta. Bof mirë! Oke? Bof mirë! Pa me repeshen ashtë me së gjokë? Ja, ja, shba, nashtë me së gjokë. Ashtë me qëjbap? Hiq me qëjbap. O, ku. O, ma mbi ma bledhe qëjbap të shkoj? A buka, a buka nëzeti. A me buka pa buk? Pa buk, pa buk. Nxeja për pak për tolken. Po që ma hongëve pa buk të shta. Oj, nëmën edhe nja. Oke! A ko kryp të aman? Pa, të aman është. Qiti, qiti kryp se të munen? Oke, provo për së nështë. Ja, ja, shban, dej, niftar, shban kërqysh. Oke, pëse për agjeron ti vjetër i e plan? Qish jam i vjetër, duhet me kryo obligimin. E shpa në obligimin, oke, kuna ke po bështë? Kuna për obligimin e kam në ne, në dy... O, ku, ku, përnë. Për të kaj e mirë, mirë kështë në gjithja. Valla, oke, bravo të kohëta. Shpelin me shifë me një, me një. Allah edhe unë e di që a pa hungrë së të ashtë. Kë që në Ramazana? Po. Pa, prish me që papke. Pa, shko vla dhe jam hap diko tjetër pëse e arë po hanë qdo. A, më shko është, më shko dikon tjetër pëse më shku, je për zëtë për nineni, për mush për agjirani, kësht mënet mënet, kësht nuk mënet. Oke, me për të që... Ja, ja, shpan, dej njëftar, kësht që ishë... A? O, mëm! Ha? Dhe ma për zë shë gjokë A, mej, mësa me paratina si gjina. Ja, tërmë si lahë. Si, me djallin le të hanë sa unë, të lehe. Më tërmë. Lehe djallin. Parë momi pali dhe mësa parati, jo dhe mas tina s'mi ha. Ka, ka, ka. Oke, kërë pekashe, po mi dhe t'mu qënë kom, që që mira. Dej niftar. He? Ku dej niftarë, në qështë? Asë më në shkesh, oka. Oj, jo, beshmoj, më shba i gore, se dej niftar. O, që ta kajti, njo. Pa me njërë pa kogë? O, ja, ja, shban njërë, kut, edhe me jere prish. Edhe me jere prish. Oke, ej, nësë repriftonat bajram dobrën, se kësh lidh një pesh për lisi. Ku, pesh? Oke, u kom bajro me të zon peshku, unë, e ka ndon një pesh të malë. O, e ka ngri. O, djali mi. Fa i si ka dollë. Gëm, a i s'ka dollë, e ka dollë, aj. Pa ka poshë edhe peshku të të janë ngri, to ka morë, ka lidh. Baba moja ka prestojt, plekja ka krija, ka ka... Pjeshkin, a? Pjeshkin, ku, ku, o që ma ke përzisht atë me pjeshkejt? Në ma brezat që gjukë brezë së pëm tërë? Mos pët bazarar, bre? Beri, beri shë gjukë, djallit, beri! Aj, ku... O, gati, edhe të uj? Uj, beri, uj se e qëtën, shumë, ka nevoj! Që uj? Rujë gishtin, në rujë djallit jem. O, ku, ku... Oke, a prish me uj? O, ku, ku, që se prish për zban, ti pisa dush. Oke, edhe me uj, lan? Zban me prish, dej niftar. Ani të hoke zban zban, ta që qa me bovë loj. Dëko zban, dëko zban. Më susa jeni në ushëm të? Susa. A për merë pak dhe së qëp. O, merë më shetë këne onsh. Së qëp. Së është tiftari. Oke, dhe së horë për është tiftari? Balë valoj, jeni e peshëvër. Në rumë më lak. Ishtë Allah, ju më një pështë, përshë Allah, paske me hangër, oke. Ja, ja, zban për zban, dej, niftar, zban. Bima për të shë gjëkë, se së më kërë... Beja të shë gjëkë, djallit, beja të shë gjëkë! Me që papë, së mëj më ungërën e të shë gjëkë me duhe! O, ko, ko, ko... Që së gjëkët? Që së gjëkët? A i shpisa, a? I shpisa. I shpisa. O, ko... O, ka, për mërë pak të gjëkë? Ja, ja, smoj, smoj, se namazan jam! Dej, një fëtër! Edhe me së gjëkë i prita? Ja, Pa me repeshen ashtë me së gjokë, ka të... Ja, ja, shban, ashtë me së gjokë. Ashtë me qëjbap? Hit me qëjbap. O, ku... O, ma mbi ma bledhe qëjbap të shkoj? A buka, a buka nëzeti? A nëzeti, a? A me buka pa buk? Pa buk, pa buk. Nxeja për pak për tolken? Po që ma hongëve pa buk të shta? Oj, në, më në dhe nja. Ku, ku... Oke! A ko kryp të aman? Pa, të aman është. Qiti, qiti kryp se të munen? Oke, provo për së nështë. Ja, ja, shban, dej, niftar, shban kërqysh. Oke, pëse për agjeron ti vjetër i e plan? Qish jam i vjetër, duhet me kryo obligimin. E shpa obligimin, oke, kuna ke po bështë? Kuna për obligimin e kam në ne, në dy... O, ku, ku, për në... Për të kaj e mirë, mirë kështë në gjithja.
Vala ke bravo të kota? Shpelin ma shifa me një. Ha? Me një. Mama, ko aty vetë me shënë e shënë e shënë? Nuk ka, nuk ka. Hajta, ja, ja, hajt. Allah edhe unë e di që apa hungër që ta shatë. Po, ti me Ramazan, ha? Po. Pa, prish me që papke. Pa, shko vla dhe jam hap diko tjetër pëse i arë po hanë qdo. Ha, më shko është, më shko dikon tjetër dhe më shku i për zëtë për i deni, për mu shë për agjirani. Kusht mënet mënet, kusht nuk mënet. Oke, me bete që... Ja, ja, shpa, dej njëftar, kusht që ishë... Ha? O, mëm! Ha? Dhe ma bete që që kësa hungëra? Si gjok. A, mej, mësa me paratina si gjinatë. Ja, dalë masina! Dhe me djallin le të hanë sa unë të lehe! Me dalë... Lehe djallin! Par momi pali dhe mësa parati, jo dhe masina s'mi ha! Ka, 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 ka... Oke, kur pekashe, po m'hidhët mu qënë konë, qa që mira? Dhe i niftar. Ha? Ku dhe i niftar, në qështë? As më në shkë qoka? Oj, jo, pes moj, më shba i gore, se dhe i niftar... O, që ta kajti, në... Pa me një herë pa kogërë? O, ja, ja, shbani, këtë edhe me herë e prish! Edhe me herë e prish! Oke! Ej, nësë repriftona të bajram dobrën, se e kësh lidh një peshk për lisi! Ku, Oke! U kom bajro me të zon peshk, unë, e ka ndon një peshk të malë! O, e ka ngri! O, djallimi... Pa i si ka dollë! Gëm, a i s'ka dollë, e ka dollë, aj! Pa ka poshë dhe edhe peshkën tjetër të jangri, to ka morë e ka lillë. Bëbë më ja ka presoj, plepë të ka krija, ka kompërë. Peshkën, a? Peshkën, bëbë! O që ma ke përzishtat me peshkët? Në ma bre, dhe që që gjukë bre, së s'pëm tenë? Mos pët bazarar, bre? Beri, beri që gjukë, djallit, beri! Aj, ku... O, gati, edhe të uj? Uj, beri, uj se e qëtën, shumë, ka nevoj. Rujë e gishtin, rujë djallit jem. A e prish me uj? O, kuko, që se prish për zban, ti pisa dush. Oke, edhe me ujla? Po, zban me prish, ti niftar. Ane të hoke zban zban, ta që qa me bovë lojt. Dëko zban, dëko zban. Më susa, jeni nushëm të? Susa. A pe merë pak disë qëp. O, merë më shetë këne orsh. Si gjok. Dhe është tiftari. Oke, edhe shtohor, dhe është tiftari? Bad valoj, ane e peshëvër, dhe rumë lak. Ishtohor, jë Ja, ja, shban, për shban, dej, njëtar, shban! Ua, mam! Bima për të shë gjukë, se s'u ma përë! Beja të shë gjukë, djallit, beja të shë gjukë! Me që papë, s'moj ma ungërën e të shë gjukë me duhe! O, ko, ko, ko... Qe su gjukit? Qe su gjukit? A, i shpis, a? I shpisa. I shpis? O, ko... O, ka, për mërë pak të gjukë! Ja, ja, s'moj, s'moj, se namazan jam! Dej, njëtar! Edhe me Bof mirë! Oke? Bof mirë! Pa me repeshen ashtë a me së gjokë, ashtë... Ja, ja, shba, nashtë me së gjokë, hitë! Atë me qëj babë? Hitë me qëj babë, o, ku... O, ma mbi ma bledoj qëj babë të shkoj? A buka, a buka në zetë? A me buka pa bukë? Pa bukë, pa bukë. Ndjeja për pak për tolken? Po që ma hungëve pa bukë të shto? Oj, në më në dhe nja. Ku, ku... Oke? A ko kryp të aman? Pa, të aman është. Qiti, qiti kryp se të munen? Oke, provo për se nështë. Ja, ja, shban, dej, niftar, shban kërqysh. Oke, përse për agjeron të i vjetër i e plan? Qish jam i vjetër, duhet me kryo obligimin. E të për obligimin, oke, kërë e ke për bështë? Kërë kërë për obligimin e kam në ne, në dhjën... O, ku, ku, për në... Për të kaj e mirë, mirë këtë në vjetja. Vala, oke, bravo të kota? Shpeli me shifë e meni, Allah edhe unë e di që apa hungër që ta shatë. Kë gjaka? Ti me Ramazan, ha? Po. Pa, prish me që papke. Pa, shko vla dhe jam hap diko tjetër pëse i arë po hanë qdo. Ka, më shko tjetër pëse më shku i për zëtë për i deni, për mu shpër agjirani.